Pa si ga mulësime. 20 vjet pa to. Unë në shkodër mërë, si me kemë ti. Unë shpi, që në do, he? Ku pa rinjë, he? A rinjë këto, po gjalli një, lullishtë? Lullishtë është në gjithë të nërit, për që i të vërë mërë. Në pa marim hatanë. Pa si i ke ka shpia? Mirë këva të është për rëminja. Pa ti, si i ke fmit? Mirë, pa rritën për ti. Fmit me thonë të rritën, nuk janë lërë, njërës të rafit familjar, hinë shminja. Edhe baba, baba, fisër, fisër ke baba. Edhe nona, nusja fisit ma. Dhe e motëra, nipje, mesa, kunata, dhëndhje. Tam janë afer, bëgjënaku, se arroba bëgjënakën mërë. Isha dhe së guaminë, se e dashin fond. Por, mirë ditorët kanë thanë një fjalë aret. Shpinë, nuk e majnë trenat. Trarët. Trarët, por e majnë gërët. Pa të bëj krytin e saj. Krytin e kuj? Krytin e grus, pra. Më që se jam martu, por jam tha me bon krytin e babë si herë. Por veç krytin e saj. Ja, hea por një tenën si një. Noj moshkull që banë bej për krytë grus. Ja, ta mënë pa thonë shkodrani. Kjo e ka fut shejtani shishe. Shkodroni e ka thonë te, krytin e saj, shkodroni. Pa më shmenda, shkodroni e ka thonë te, që i do full mërë, u pa papit. Ja, unë kam atë grun me thonë drejten, si në ojmë. Në ojmë, nuk e kej dhe që par humorit ka. Nuk i bjen fjën të, ti po të sjut nuk ka, pa të bëj krytin e saj. Kur nuk është shpija, ja, nuk është shpija, harap, harap për të dhe. Më falë një zëtë pi për vonesën, po në qmëmen për patimeve më rëtamë. Edhe ju, e? Eh? Edhe krytin e soje, qmëmen. Më falë një të pësë, a ke kohë më maj sëtë me mu? Qa të shironi herë? Pa, pa të pësë të një, a ke kohë më maj me mu? A pa më kushtën sëtë mu? Ha, të se pari. Pa i herë këna lejë, herë këna me dekë, mamë. Në i silë dy suko. Tjetër? Tjetër? Një këti e një mu? A i doni edhe pipat? Ja, ja, këna hek dorë prej pipave. A i shumë. Vese, mas me pas fatë të gërë. Ja, kam pas me thonë drejtën fatë. Pa, grus duhet me ditë mi nëjnë te mërë të mërësha, por i kam nëjnë te. Po, shdojtë, po në gjose, nuk, pa e vite që si nga po, nuk ta njëfë grunë. Nuk e njëfë grunë të e me te, e më të da kesh njëfë, po në s'ka mundësi. Po, allosh, po në gjëmë, po në s'dërë pa fotografitë, sa i kurë me. E, uuuu, shqip, kam rru qakete, por e kam celular mërë grunë të, shqip e kua ki grunë të, se ta klikoj se në faset pare, ma i që të mërë. A shëf këtë qiftin këtu? Pa. Kjo femna është gruja jeme. Mashallah, alamet femne. Ja, ma në bëgërin, mishtë vetë është, mishtë vetë. Ja, ma ka e kam një fatë marë burë. Ja, pa përse njëhen marë burë, akë dhekë. Ta është kajtë zysa e rovës kosmetikë marë burë. Sa so, pas ke në shumë marë burë? Kush? Ti, e i ti këtu? Unë këtu? Jo, mas jam unë këtu. Po kusha? Kjo e pronori i grus, ma. Kjo i të nësaj. Nuk e kej din që banë mësaj. Nuk e din me prek zion me dorë. Zion me dorë se të në prek. Aja pa, aja pa më mytë ka vedin. Kush më mytë ka vedin? A përse s'ka dhe kush prej punet. Kjo më blenë, e më duhonin më blenë kjo mu. Kjo të blenë duhonin? Po, me dradhur shtu, me dradhur. Aji ta dradhur dy? Aji me më dradhur. Aji me më dradhur. Jo më s'pja tha durë, më në dradhur i vetë. Aji më lakë mu, më lakë. Se unë nuk kam sekrecione, a kemë në dhe? Aji. Pa, nuk një siklet? S'kena siklet kërkush, shpi për e ti imar. Sa herë më pojnë lek tinë zashtë saj, pa të bëjë kërytin e saj. Pa, farë firë dhe kokën? Kë gërmullën ishtu vjetërsina gërmullën. Edhe shpesh dy familjet respektive dalin për dreka, për darka, pa ma shumë dalin për darka, se jakon dhe terrin shumë. Pa ti me gru,
Në laj dhe gru, e? Kush me gru? Zërninja. Një më gru e besor, më shfar, më shafet. Po I qëllë heri kam thonë mërtu, jo mërë, që s'mërtu e? Pa pëse më mërtu? Qa pa më nga në mu? Dalim që shkojmë në kale, a I mërë dhe nënën. Kaj nënë, jo, 87 vjeqe. Pa e maru me kretë, po. Sa e unim dhe vëllin, a e më flenë mund prahen. Pa, e, më dhera porësit, pa s'ke ku ven brydit, s'ke ku pështetesh prej ushimeve. Bide I herë se poshtë e kërë ushimi, u pështetë në pjatë cupës. O, zësë ju bon, la vohë, a I më kërë shimë, sa I më shimë mund. Pse, a nuk ishte gruja të? Gruja ku a fajtë për mund, që është të kërti, e s'ku dhe me prej shtetë. Pa, ja, sa? Edhe sa herë më lenë mund, a I, Ka besim t'jesht zakon që muhe, ka kriju një besim t'pa tonër. Pa disa herë balon vetëm për vetëm me nonën e timë. Pa ja shrafin, a doanin ja shrafin? Këtë pës doan më arrodh, me thonë të rritet, e kanë shpeshtu I tesh. Bashkë fje me fujësi shme shumë më rëbërë. Janë tre vetë më rëbërë. Bashkë e kryti I saj, e shoferi I saj edhe pronari I saj. Bile thoi në janor, ka shkurti me shumë. Dikush të shbohana të të shisho dhe që di, me shpres rritë. Edhe të tjeron të nëjnë shpesh. Nëjnë shpesh, të tjeron se fornizimi ma më mërë. Tanë Shqipnia në tjeron ma, edhe I dzenë nata të nëjnë. Vëse nuk ka nukë një herë me fjetë, po... Pa e për mërë e ti. Musë për mërë e kurë, më që e nukë. Po përmë këllëzu që për flajnë të rronë, atërë unë flajnë për Kosovët. Një të sopët flajnë, një të sopët si ponci flajnë. Gja, pa me hongre, a din me bërë gruja? A që pytëm gje bërë, a din gruja e jeme me bërë me hongre. Pa ku ka post me pësu, mërëse. Pa ishka jetë ato të rrush firma. Nuk rrënë ma shumë se 3 vjetë një firma. I mëhet firma, je për asesh? Rrënë bërë bërë. Ja për, se në e mërë të tokë për film, në e nesër fitë në fitë tjetër, nesër je... Ja, ja, nesër pa, vjohë dhe diva, që du është diva, që hanë dhe je, që hanë pra, për si gruja nuk... Jo, më bu shmë kanë gjamë, më bu shka jetë të harë, të anë mërë atiret, më ka shumë zotë I këtë njëri, që pa më kanë gjamë të rëptem, më shpi, së përdorim lukur, veç pizza, ja, veç pizza, aja hanë pizza si tipi I saj, si I thejnë saj... E ka njuze. Pizë të kaljoze, s'ka mëjnë e herë për të kaljoze. Një më është nuk kapriqozo. E kapriqozo. E mu mbledet pa shtajten. Qila se mu? Margaritën. Se të jemi më gjenë. A jemi e qërë. Hoj. Në shpitë. Në shë nëma, në shpitë të anë e më gjenë. Në shpitë e me? Rritë të zëtë rësikur. Nuk putët cilë kur shpitë më rësikur.